Donaldi Bora dhe djali i saj Arbori janë me pushime dhe nuk i kanë kursyer fotot në rrjetet sociale ku shihen duke kaluar kohë me njëri tjetrin. Donaldi ka publikuar në Insta Story një foto të Borës me djalin e saj duke e shoqëruar me një dedikim shumë të ëmbël. Dy të preferuarit e mi ka shkruar aktori krahas fotos. Ai ka treguar edhe më herët se ka një raport shumë të ngushtë me Arborin.